Do të thotë TikToku që e përmendi Fatmirja, ka të bëjë me botën tinejxhereske, mos them ndoshta edhe ndër tinejxhereske. Po kupton? Po. Derisa Snapchati e kap atë i kap dy grup mosha, po prap sërisht janë ato ma të rinjt, më të freskët. Ama komunikim interesant, komunikim interesant. Është shumë interesant. Kjo është shumë saktë. Pastaj, për shembull, okay, Instagrami është diçka pak ma universale, është se i përmbledh disa kategori, do të thotë grup mosha kushtimisht. Edhe po prap dashnia është dashni, vetëm le të jetë real. Në çfarë do lloj forme që vjen ajo, vetëm le të jetë. E unë nëse kur po bazona, so nuk e di qysh kanë dashuru ma herët. E po, që bazona në për ka dale se në të kallzojnë tash pyetje. E tash që Tu bazu në për libra që kam lexu se ngjarjet që kanë tregu ma të vjetrit, me e tu i krahasu me ato Scarlett O'Hara kjo. E tu i krahasu me ato sot,